Besimtarët ortodoks kanë lutur të dielën e katërt të kreshmëve, ku kisha ortodokse kujton jetën dhe veprën e Shën Joanit të Shkallës. Ai është një shenjtor i shekullit të 6 pas Krishtit. Ajo që të bie në sy në jetën e tij është njohja dhe studimi i së keqes që sundon në botë. Dhe për të kuptuar këtë gjendje në të cilën ndodhet bota, kërkohet përqendrim, qetësi dhe lutje e thellë. Pikërisht këto kanë qenë arsyet që e shtyn Shën Joanin drejt jetës murgjërore asaj asketike. Karakteristik është fakti se ai u dedikua jetës murgjërore në moshën 17 vjeçare, ndërsa jetoi mbi 40 vjet si asket në shkretëtir, pa llogaritur vitet që jetoi në manastir. Shën Joani vdiq në moshën 80 vjeçare. Ajo që është e rëndësishme për Shën Joanin është përvoja e jetës murgjërore e shpirtërore. Gjatë ushtrimit të tij, arriti të kuptonte dhe të dallonte qartë pasionet nga virtytet, duke bërë jo vetëm një dallim të qartë, por edhe mënyrën se si duhen luftuar pasionet dhe si duhen formuar virtytet. Ai shpreh se pasionet janë shkalla drejt errësirës së ferrit, ndërsa virtyti është shkalla drejt qiellit, mbretërisë së Perëndisë. Për të luftuar pasionet kërkohen tre elemente rëndësishëm nga njeriu: bindja, pendimi dhe kujtimi i vdekjes. Pikërisht nëpërmjet këtyre përpjekjeve, njeriu është në gjendje të largojë zemërimin, pakënaqësinë, fjalët e tepërta, gënjeshtrën, egoizmin, krenarinë, frikën, blasfeminë, ligësinë, gjykimin e të tjera. Përpjekja e njeriu lidhet me lutjen ndaj Perëndisë. Sipas mendimit të shenjtorit, lutja nuk duhet të jetë e gjatë dhe me shumë fjalë, pasi fjalët e shumta e shpërqendrojnë, e lollin dhe e mundojnë mendjen. Në qendër të gjithë përpjekjes, vendos pendimin pasi pendimi është kthim tek Perëndia, ripërtëritje e pagëzimit e komunikimit me Perëndin. Pendimi është paqe me Zotin, me veten dhe me njerëzit. Pendimi është pastrimi ndërgjegjes, çlirimi plot nga dhimbje dhe dëshpërimet. Edhe besimtarët e krishter katolik janë drejtuar sot kishave duke ofruar lutje dhe pendes. Madje teksa për ta afron dita e madhe e Pashkës, e cila është pas dy javësh, ata e kanë shtuar devocionin e tyre ndaj Krishtit. Ata kanë dëgjuar meshën e shenjtë dhe janë lutur për bashkimin e kishës në tokë me kishën e qiellit, një bashkim ky që arrin deri tek Perëndia. Të dyja këto, kisha toksore e qiellore, punojnë së bashku që askush mbi tokë të mos vuajë, në mënyrë që të arrijë plot në qiell. Njëkohësisht, besimtarët kanë dëgjuar thirrjen për të kapërcyer tundimin e indiferencës. Përmes lutjes dhe me gjeste pamirësie, besimtarët katolik janë kthyer edhe më shumë ka Krishtit. Në këtë mënyrë, ata kanë mishëruar thelbin e periudhës së kreshmës para ditës së Pashkës, thelb ky që qëndron tek pendesa, kthimi tek Ungjilli dhe falja. Në të njëjtën kohë, besimtarët katolik presin të kujtojnë edhe veprën e madhe të Shën Turibiusit, i cili në misionin e tij të madh në Amerikën Latine, harroi veten dhe bëri gjithçka për njerëzit e diocezës së tij.